Rikthehemi tek Rrezë e Diellit, tani me rubrikën i ftuar i ditës. Klodi Kadillari, aktore dhe regjizore e dashur dhe e njohur besoj për të gjithë ata që na ndjekin rregullisht, duke qenë se e kemi patur edhe një herë tjetër me një projekt të kaluar të saj, tani vjen me projektin më të fundit e gjithashtu me një po e quaj unë lloj studimi të vogël që rezulton se në fakt është i suksesshëm dhe duhet të aplikohet më gjerë. Na ndiqni, ju përshëndes edhe një herë prezantoj Klodin. Faleminderit shumë, mirë se erdha. Kënaqësi që jam sërish pranë jush. Është kënaqësi të të kemi ne këtu të flasim për një temë vërtet interesante, por përpara se të shkojmë tek aktrimi i nevojshëm tek personat me probleme me shëndetin mendor, doja të pyesja për projektin e fundit një herë para se të kalojmë aty. Në 5 korrik premiera e filmit ku ti ke aktruar më së fundmi, pra le themi ajo prekja e radhës, shfaqja e radhës ku ne e shohim Klodin në kinematografi. Si ishte si eksperiencë, na trego pak më shumë edhe për skenarin? Ka qenë një risi shumë e bukur, sepse ndërsa po përgatitem shpirtërisht, fizikisht për të shkuar në xhirimet e mia për filmin tim Fustani, ashtu sikur se diskutuam dhe rreth tjetër në Kosovë, një vajzë shumë e talentuar, Dorina Toçi, më shkrua në Instagram edhe po bënte një audicion për aktore. Por mosha nuk korespondonte me moshën time. Dhe unë mëra me të qeshur i thash që t'jap gjithë mundësitë e mia, tash gjithë potencialin tim tash si aktore, por problemi është mosha. Edhe, i dhash një suport, sepse unë e di domethënë vështirësinë që kanë regjisorët e sidomos regjisorët e reja, regjisorët e rinj, sidomos kur janë dhe në kuadër të studimit, çfarë vështirësish kanë qoftë ekonomike dhe materiale. Po, dhe mendoj se kjo kur je fillestare, po e themu në kuptimin e kohës, jo në kuptimin e aftësisë, që në mos keq kuptohem, të kohës, pra e në fillimet e tua, në çdo fushë duket se ka një lloj vështirësie për të patur besim ndaj teje. Absolutisht, dhe e mirëprita këtë ngarkesë emocionale të Dorinës. Kemi pirë një kafe të dyja bashkë dhe më pas i pranova tash dua të lexoj skenarin. Shoh një herë çfarë keni trajtuar. Një skenar që është punuar shumë mirë edhe nga profesoresha e saj, Diana Çuli, në bashkëpunim me profesorin e saj, Kujtim Çashku. Një skenar që mua më dha një forcë kaq të madhe, e ndjeva fort, sepse nëse ky skenar unë ja u thash edhe profesorëve të saj, nëse nuk do ta ndjeja së brendshmi këtë skenar, nuk mund të eksperimentoj me aftësitë e mia si artiste, si aktore. Këto janë disa nga pamjet që na sollët vetë ju për të shoqëruar që janë marrë nga nata e premierës përmes celularit, domethënë është. Sa bukur, më pëlqen shumë edhe shikimi yt, perfekt, duket që je trembur në këtë moment, nuk e di se çfarë roli ke patur në kuptimin e përmbajtjes. Po e trembur kam qenë sepse ndërkohë që protagonistja, unë kërkoj tim shoq, e terrorizuar, dikush tjetër vjen më bën presion, sepse më thotë që ti duhet të shesësh makinën dhe kjo makinë duhet jetë e imja, sepse yt shoq kërkon parat, një shumë 5.000 euro. Dhe unë jam mes frikës së personit të jashtëm që më bën presione për jetën, për makinën, edhe më shumë kjo është një traumë e brendshme, për një dashuri, një martesë që po ikte nga duar, çfarë po ndodhte. Domethënë është një shok psikologjik. Prandaj edhe kur kemi folur me Kujtimin, në zbërthimin e skenarit, ai më thotë Klodi, jo gjithsekush mund ta luaj këtë, sepse drama e këtij filmi, e veçanta e këtij interpretimi nuk është drama që paraqitet përmes emocionit të jashtëm, është komplet e brendshme. Dhe më beso, në moment që kam marrë skenarin, unë kam jetuar të paktën një javë, domethënë jetoja me këtë personazh, hecja rrugëve të Tiranës edhe kërkoja tim shoq, ku është, domethënë jepja vetes këtë ndjeshmëri që desha ta bëja sa më reale, sepse tek unë, faleminderit Zotit, është pjesa e spontanitetit, pjesa reale. Unë nuk mund të interpretoj nëse nuk e ndjej fort karakterin. Dhe kjo është ana e vështirë e profesionit tuaj. Shumë e vështirë. Sepse të jetosh me çdo rol që merr përsipër, të duhet të transformosh veten tënde, sjelljen tënde, personalitetin, ndoshta edhe përballë me të tretët nuk është njësoj asnjëherë Klodi është sipas rolit që ajo ka. Por kjo e bën në fund sa më profesionale performancën tuaj. Pritet që të shkoni në festivale, besoj, me këtë film? Unë uroj, sepse me aq sa kam dëgjuar është një përzgjedhje për të shkuar në festivale të ndryshme. Dhe pse jo, i uroj edhe regjizores së Dorinës
që të ketë sa më shumë sukses. Shumë sukses e jure edhe unë. Ndërkohë një tjetër projekt të cili unë mora piknisjen për të dërguar ftesën për të qenë këtu me ne sot në Reze Dielli është një shfaqje në ndihmë, le të themi, të personave me probleme të shëndetit mendor. Një ide që të ka ardhur në bashkëpunim me një shoqat që fokusohet pikërisht në ndihmë të këtyre individëve, apo jo? Atëherë, mund të them që ne jemi ndër të parët në Shqipëri që kemi marrë këtë nismë kaq të guximshme që të bëjmë terapi arti me personat që kanë probleme me shëndetin mendor, me çrregullimet e personalitetit. U diskutua me Marcelo Requires, drejtorin e qendrës Frederik Prenga, ku ka marrë dhe emrin Frederik Prenga nga një person që ka gjetur vdekjen, nga personat që ka qenë pa mbështetje familjare dhe të komunitetit, dhe kjo qendër ka marrë emrin e tij. Gjithsesi, ka qenë një ide në bashkëpunim mes meje dhe Marcelo Requires dhe Irene Skintos që të sjellim një laborator teatri, që do të thotë përmes kurseve të teatrit, përmes kurseve të aktrimit, të mundohemi dhe të largojmë pengesat që këta persona i kanë brenda personalitetit, sepse arti është ajo që shëron traumat, që shëron plagët sociale dhe plagët individuale. Këta persona ka nevojë për të liruar nga këto mure, nga këto komplekse që janë brenda tyre. Dhe thamë pse jo. Edhe e provua tani për herë të parë, ndërkohë kemi dhe pamjet. Këta janë të gjithë persona që kanë probleme me shëndetin mendor, apo ka edhe persona që janë më të shëndetshëm? Atëherë ka dhe persona që janë mirë, domethënë nuk kanë probleme të shëndetit mendor, ka persona që kanë pësuar disfata në jetë, ka persona që kanë mbetur brenda tyre disa lloj trauma, disa lloj ngacmime, që do të them janë të mbyllur në vetvete më mirë se sa janë të smuar që kanë probleme me shëndetin mendor. Domethënë mbyllja në vetvete është një lloj traume, është një lloj smundje, sepse nëse të mungon kontakti me botën e jashtme, atëherë janë këto simptomat që si u gjendën ata përballë ftesës tuaj për të bërë një shfaqje? Atëherë, leksionet e para, mësimet e para kanë qenë pak të vështira, sepse duhet të shpjegoja çfarë duhet bëjmë. Sepse unë nuk mund të thosha direkt që ne jemi këtu edhe të nesërmen e do dalim në shfaqje me publik e tjera. Por, hap pas hapi parë i rëndësishëm për mua ishte që të fitoja besimin me ta. Hapi dytë ishte që ata të më pranonin, që të ndiqnin këtë kurs, këtë terapi teatri, që do të thotë e kemi filluar ditën e parë, do të vazhdonim për disa muaj për të arritur në këtë që arritëm në një shfaqje. Terapi teatri është e praktikuar jashtë Shqipërisë gjërësisht? Po, në Itali po. Dhe këtu është e vakët? Këtu është inekzistente? Unë nuk dua të them diçka të gabuar, por mendoj që në Shqipëri ne jemi të parët që eksploruam. Dhe çfarë, domethënë, ajo që juve doni të arrini me këtë është që këta persona të pranojnë ndoshta të realitetin e tyre, ta kapërcejnë atë vështirësinë. Mendoni se vërtet do të ketë rezultat, përderisa paska në fakt shembull Italinë në rastin që more besoj se edhe këtu duhet funksionoj, apo jo? Vërtet, në Itali funksionojnë teatret që xhirojnë nëpër Itali, nëpër vende të ndryshme, me persona që kanë probleme me shëndetin mendor dhe sjellin shfaqje, spektakle të ndryshme. Qëllimi është domethënë që ata të përballen me publikun, të përballen me jetën reale. Kjo tashmë në Itali është e ezauruar, por ajo çfarë jam e kënaqur sepse unë provova me këta persona, me përfituesit e qendrës dhe ja dolëm ban, sepse sollëm një komedi, një histori të jetuar. Dhe bukura e kësaj është sepse unë edhe si shkrimtare edhe si skenariste mund të shkruaj një komedi ose një dramë, nuk është se krijon të një problem tek unë. Por gjëja më e bukur është risia sepse unë e mora këtë ngjarje nga një ndër përfituesit e qendrës Frederik Prenga, i cili më tregoi historinë e jetuar të tij. Ajo është një dramë që ka ndodhur në jetën e tij në kohën e diktaturës, siç ka qenë atë kohë që shumë janë martuar për idealet e partisë, për tesrën e partisë, dhe më shumë i kanë dhënë rëndësi veprës së shokut Enveros e tesrës, bindjeve politikës, se një ka qenë partjake, se sa marrëdhënies bashkëshortore. Një ndërta e tregon këtë histori, dhe ndërkohë që e tregon ai sigurisht që kishte lot sepse
Ishte një ngjarje jetuar për ti. Ngjarje jetuar dhe ai është dhe ka qenë dhe i përsekutuar më pas, domethënë sepse ka shkelur mbi idealet, pasi bashkëshortja e tij shkoi e denoncoi që il shoq është një armik i popullit sepse ai flet kundra regjimit, kundra sistemit, në atë kohë etiketoheshin si marksist, revolucionar e tjera, sepse nuk dua të jem kompetente këtyre gjërave kur nuk është në fushën time, por ka qenë shpar me sy tjetër dhe është gjykuar, është arrestuar dhe janë marrë masa. Dhe kjo dram, për mos ta sjell kështu siç ishte në këtë formë që mos të rëndoja emocionalisht. Askënd, jo vetëm shikuesi në këtë rast, por edhe vetë aktorët. Sidomos ata e ktheva në një komedi të satirizuar që ajo drama është aty brenda, por mënyra se si vjen në formën e satirës. Dhe jam shumë e lumtur, dhe vërtet gjej rastin t'i falenderoj se këta për mua nuk janë thjesht aktor, por këta janë ëngjëj që më qëndruan kaq pranë, i ndoqën në mësimet e mia, këshillat e mia, e ndoqën terapinë e teatrit dhe për herë të parë them Keti se kisha merak që mos ballafaqimi me publikun. Dikush nga ata mund të thoshte Klodi unë nuk e ndjej. Edhe kisha frikë mos kisha një tërheqje të tyre dhe nuk funksiononte dhe unë di që u dhash forcë në momentin e fundit para se të fillonte shfaqja, edhe ju thash, ju lutem, juve këtë gjë do ta bëni për mua, ju nuk duhet më zhgënjeni mua, ju nuk duhet më braktisni, sepse kemi punuar kaq shumë fort bashkë edhe më jepni forcë. Domethënë shkova unë në moment fundit kërkova ndihmë prej tyre që këtë mrekulli, këtë komedi ta çonin deri në fund. Dhe i them vërtet faleminderit që ata ishin aty. Më nderuan. Mendon se do ta vazhdosh, do sjellësh shfaqje të tjera, do e vazhdoni këtë si terapi arti dhe ndoshta jo vetëm në aspektin e shoqatës, po më gjerë se kaq ta shtrini si projekt që duhet zbatuar, ndoshta edhe nga klinika të tjera, nga spitalet shtetërore, nuk e di, duhet të ketë domethënë të jetë një formë propozimi nga juve? Atëherë, ne në datë 3 korrik në amfiteatrin e Universitetit të Arteve dham shembullin më të mirë që kjo komedi të merret, të shikohet, të vlerësohet edhe nga institucionet shtetërore që kanë nevojë për të marrë një shembull dhe pse jo, le ta sjellin këtë si formë terapie, si formë kurimi tek të tjerët që kanë këto probleme. Sigurisht me Marcello Requires ne do të vazhdojmë sërish në shtator dhe mendojmë që kjo shfaqje të jetë pse jo dhe jashtë vendit, por shfaqja e parë që kemi menduar do të jetë Shkodra, pasi edhe përfituesi që tregon historinë Simoni vjen nga Shkodra, edhe pse jo. Që nga vendi i duhur atëherë. Ju uroj shumë suksese dhe të falenderoj që zgjodhet ta sjellim edhe në Rrezë Dielli, jo vetëm si për mua së pari informacion, sepse tregon që ndaj këtyre individëve ndoshta duhet përdorur edhe arti, edhe aktrimi, për t'i dhënë forcë, për t'i dhënë shtysë, për t'i ndihmuar të përmirësohen. Po, mbi të gjitha mësuam që do të ketë dritë edhe në këtë aspekt edhe në të ardhmen për të ardhur në ndihmë të personave pra me probleme me shëndetin mendor. Është shumë e bukur, është projekt vërtet i bukur të përgëzoj shumë. Faleminderit që ishe me ne, Klodi. Faleminderit juve që ndava këto emocione me ju. Ishte kënaqësi. Klodi Kadillari, ne ndërkohë do të shkojmë në publicitet, takojmë pas pak me panelin e sotëm ku do të flasim për bukurinë.